Unë jemi bindur që shumë shpejt, mbas tyre zgjedhjeve, duke pa rezultatin dizastros të opozitës, rënimtar të opozitës, njerëzit do reflektojnë shumë më tepër. Do kenë shumë më tepër vesh të hapur për dëgjuar ide të reja politike. Ne jemi vendosur të vazhdoj, edhe pse mund të duken për shumë njerëz idealist, të vazhdoj të them njerëzve të vërtetën edhe pse u dhem. Të vazhdoj të them njerëzve të vërtetën edhe pse e di që ndoshta sot më marrin i nat. Ata që janë në opozitë, dhe se kanë fjalën për opozitën e PD-s. Për te PD-s, për te dy copave të PD-s. LSI e kush është në opozitë. Sot duhet hapin sy të themi, kemi ofertë të re në politike? I themi dot në shqiptarëve që ne jemi më të mirë se ky? Që ky është bërë qepazë, e di dha i vet. Po ne çfarë ofrojmë shqiptarëve? Një gjë më të konsumuar se sa pushteti. Dhe mendojmë që mjafton që dikush të përdori mjetet që ka siguruar kur ka qenë në pushtet, ti përdori sot për të kontrolluar opozitarizmin nëpërmjet medias, instrumenteve të tjera.